Kush e ka bërë këtë, Charlie Brown? Kush vuri bast për ndeshjen? Reruni? Vëllaçko, më vjen zor që jam motra jote. Vëllaçko, ishe një zhgënjim i madh dhe i hidhur. Dhe të mendosh sa shumë këmbgula te Charlie Brown që të të fuste në lojë. Shumë mënyrë e bukur për të shpërblyer besimin, na përfshive në këtë skandal. A më thërriti njeri? Faleminderit. Po ia çoj Gufit këtë. Ka marrë një të ftohtë të keqe, e dini? Kjo do ta mbajë atë shumë ngrohtë. Mmm, ka aromë të mrekullueshme. Flokët e borës që në tokë grumbullohen përfaqësojnë frymën e mastër. Luftëtarja e bukurisë. Ç'ke mister? Do të patinosh me ne? O zot, Gregori, jo, për lirinë e të folurit, për censurën, nuk mund të jeni më politikan se Gregori. Çfarë ke aty, Sherman? Kibbles apo bit? Pra, ti je duke ngrënë ushqim njerëzor, ë? Sigurisht që je. Babi yt është një qen, kështu që dhe ti je një qen. Atëherë, ta tregoj unë. Kape. Shko ta marrësh. Jepi qenush, shko të marrësh ushqimin. Ha pra, shko ta marrësh. Sherman, shko të marrësh ushqimin. Ha pra, bëhu një qenush i mirë. Waf, waf.